ish ministrat e Sali Berishës duket se e kanë kuptuar mesazhin e liderit të tyre Lulzim Basha. Po thuaj se një zëri disa prej tyre thonë se duhet reflektim për atë që u bë gabim në qeverisin e shkuar. Pa dyshim gjithë jemi nga pak, edhe gjithë duhet bëjmë atë që na takon në vendin ku jemi që PD-ja të rëngrihet, shkojë aty ku duhet jetë. Ne që kishim përgjësi, ekzekutivi ishim përfaqësues, absolutisht, ndjem një përgjësi shumë të madhe dhe prandaj mendoj që ishte nevojshme që të theksoj ky element. Shumë mirë, pa dyshim. Të gjithë ata, përfshirë dhe mua, të gjithë ata që kanë patur poste drejtuese, që kanë janë marrë me drejtimin e fushatave, që janë marrë me drejtimin e qeverisjes, kanë përgjegjësi një mendim. Dhe këtu nuk ka asnjë dyshim për gjithkënd, i cili ka menaxhuar një sektor, ato që tha kryetari që ndrojnë një mendim. Dhe mesazhet janë tërësisht të qarta dhe mua më vjen mirë që janë mirë pritur nga të gjithë kryetarët. Në ditën e parë të kuvendit kombëtar, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u kërkoi falje gjithë shqiptarëve për zyrtarët që sipas tij fjetën mbi dafinat e pushtetit dhe harruan qytetarët. Ju kërkojmë ndjesë për ulje anëtarëve të Partisë Demokratike